Me që të të pëlqejnë sfidat, mos ik, rrim bashkë për sfidën e buxhetit, ta shikosh sfidën që këtu, se e di që i ke me qef, ju lutem na mundësoni lidhjen, do jemi bashkë me Donën këtu, do shohim pak sfidën që do të bëjnë sot fermerët tanë për buxhetin dhe kanë shumë interesante. Lidhemi me ta, ju lutem. A je më i normal? Moza. Loj ishte, loj. Qysh më i loj? Pa e ke veti dikon për atë farë loje. A e ke veti dikon për atë farë loje. Jena prit me i konë zangat me gjithë. Pijama për me na desh. Mos, Moza Meti, mos, mos e ki vajza Moza Meti, mos. Po, pra, po, po, e Ku dëgjove. din ti Mos e ki vajza. me që vjen këtu e diskuton. Po, si thash gjë, mor burr. Vjen këtu e diskuton. Krasin e qa tha si gjë. O, ti the, ty të ka met neri të brek, të cilat brek, mo, qa Nuk ta thash kështu. Qa të the aty me za me figurë, moj. Nuk ta thash. Bjardine, the aty me za me Qashtu figurë. the, oj mimoz. Me za me figurë, me za me figurë. Ferma, është Mbyllë gojën momenti, aty. është momenti i lojës së buxhetit. Dhe sonte do ta kryeni të gjithë, pa përjashtim. Do dalim jashtë në oborr, keni platformën mbi banakun Vatan. Lidhur me platformën do gjeni disa litar. E janë i dalim t'ju a shpjegoj. Hajde të organizohemi që ta kapim. E jani. Dalim jashtë. Mi tërhek. Okej, setupi është gati. Pra, loja e sotme do mundësohet, siç e keni kuptuar, nga birra Vatan që shoqëron për çdo ditë e çdo natë aty. Keni platformën me banakun Vatan, lidhur me platformën gjeni disa litar. Përmes litarëve do duhet ta tërhiqni platformën derisa platforma ta prek skenën. Në momentin që tërhiqni platformën, duhet keni kujdes binarët që gjenden poshtë platformës, t'i vendosni përpara saj, sepse duhet të ecë mbi binar platforma. Si për banakut, ndodhen 100 birra Vatan. Çdo birr ka 1% të buxhetit tuaj. Detyra juaj është të mbani birrat në këmbë, por birrat nuk duhet të rrëzohen, pasi kjo do të përkthehet në buxhet minus. Në asnjë mënyrë nuk lejohet ngjitja në platformë dhe prekja e birrave. Ndarjen e bëni vetë ju, guys. Do me thënë si doni, disa tërheqin litarët, disa rregullojnë binarët, ndahuni si të doni. Do ta vendosni aty platformën mbi binar. 3 minuta, 3 minuta, 3. Okej. 3 minuta. Jo, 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 knej, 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 jo, jo, jo. Ne duhet të rreshim uniform gjithë, ë? Po. Jo, jo, jo. Kujdes, nuk duhet rrëzuar birrat, ë? Dhe të rreshim. Nuk duhet rrëzuar birrat. Kjo a kapi me shtim për po. Nëse jo mi cil. Dau, gresa të tjetri. Do e ka dy vet. Një sekond, një sekond, një sekond, një sekond, një sekond. Gratë leni mi ngrej. Haro mirë. Gratë mi ngrej, lërë. E ngreni, po, e ngreni lart edhe sillni. Përzihen. Jo, që do të shposë në poshtë. Është e ronë kjo, or, Ndërtojeni strategjinë dhe eci, më 3 minuta kohë Si e keni. merrni, pra si e merrni, si e merrni traun, një sekond, si e merrni traun. Goca, goca, se shumë e Hajde lejmë dy mirë. Dy çuna Do e vendosim Po, dy atje. çuna. Hajde lejmë dy çuna. Çuna tjerë ke trau. Çuna dhe tjerë ke trau. Se nuk është shumë e rëndë. Goca, Hajde soni, një soni. tjetër. Hajde, Ecim, jemi gati. Një sekond, një sekond. Çuna. Hajde ti të rrish. Atëre, Edhe ju kapni trarë. edhe pak, hajde, po presim edhe pak. Kanë mi ngrej. Uniform gjithë. Që kjo het, që kjo liron. Ishe ti atje, ishe ti e ti drejtim. Ideja është e tërheq. Edhe e merr me vete dhe e fut. Jemi gati. Nuk ka kohë me mor dy Duhet të veta. qisni kënej përpara. Nuk ka kohë me mor dy veta traun, duhet me mor një. E, duhet Një, e fut tërheq gjithë dhe e 3 fut. minuta kena kohë. Jo, jo, ik, ik, jo, jo, Muni jo, me vazhdu shumë shpejt. Duhet Veç fut bëni ka dy duhet kate. fut poshtë. Kemi A tre jeni të minuta kohë. qartë? A ecim? 3, 2, 1, fillo! Ama si ke birra. Hop, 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 hop. Giroj, giroj në traun. Super. Ama, ama, ama. Deri që ma, deri që ma. Deri, op, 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 op. Kujdes, kujdes, kujdes. Hop, bro, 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 se kemi 3 minuta kohë. Fute, fute ja, fute ja. Lejni përpara, lejni përpara, bravo. Fute, fute. Hajde një vetëm shumë. Fute të gjithë, fute të gjithë. Fute, fute. Ashtu, ajo ishte mirë. Ajo ishte mirë. Lejni, lejni lart. Bravo, bravo Viso, bravo Viso. Hop, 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 tash kujdes. Baje, se e mbaj këtu, e mbaj këtu. E vini tani. Ashtu, ashtu. Hop, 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 hop. S'ka gjë, s'ka gjë. Aj, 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 aj. Hop. Deri për para, o çuna. Të mirë trau, çoj deri në fund. Çoj deri në fund trau. Oh, ti çoj deri në fund se prandaj dihet platforma. Prit, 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 prit. Po këtu ke kohë. Hajde se e mbaj këtu. Mbajni këtu afër si po e mbaj unë. Apo sorry, apo sorry. Ka, fute, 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 fute. Ka nevojë mos e fut nga mbrenda, fut, fut, fut. Po jam e Edhe 38 sekonda. Ka gjë, Mbajini këtu. Ule, ule. Hop, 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 prit, prit. Këtu, këtu, aty, bravo, aty, aty, aty. Edhe 10 sekonda. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! O, Zot, sa keq jeni. O, Zot, sa keq jeni, o, Zot. Se nxitoni? Sa përqind keni? Sa përqind? 2. Jo, më jo, kemi gjithë ato. A mos sa keni? si drejto, o, Numëroj çik i lirë. Atëherë, 5, 5, 10, 15, 15, Mos i ngrini, jo 25. me hile, jo, jo, më jo. Po bëj me hile, jo. Jo, jo, jo. Ha, Jo, 25, 35, 45. vetëm ato që ishin në këmbë, mo, qa, nuk quhet i ngrini. Ah, mirë Të mëngjes. gjithë në këmbë janë. Mirë mëngjes, po, po. Hajde, do ta shikojmë me Jo, jo, varë dhe do tham- t'ju thot Agaj sa keni fituar. Po Tham pak ato ishin. që do binin, Arbana. Kemi me ju dhonë ne juve. E, pra, e shof, e shof. Na si dhe në një këtu ke studio. Falenderojmë Vatanin, ndërkohë, kudo ku ka Vatan, ka feste.